Përshëndetje, ndodhemi në rubik të mirëditës dhe nga pas janë 16 figura kombëtare të realizuara dhe të qëndisura nga dora e artistit me origjinë nga Dibra, Bledart Çakalli. I njohur në treva shqiptare si artisti muraleve me tematikë kombëtare, Bledart Çakalli është përkushtuar një vepre të re në rubik të mirëditës, e cila tashmë pas një pune të gjatë ka përfunduar. Shqiponja me përmasa 16 metra lartë dhe 10 metra gjerësi, nuk është vetë një piktur në këto murale kuqezi që të rejtë syrin e qytetarve, që e kalonë për gjatë rrugës së kombit. Krasë Shqiponjës, artistit Çakalli ka realizuar edhe portretet e heroj tonë kombëtar Gjergj Kastrios Skënderbeu, shenjtores Nën Tereza, atë Gjergj Fishtës, Leshit të Zi të Mirëditës, Domni Koll Kaqorri të Dibrës, Ademi Asharit të UÇK-s, edhe të tjera figura të rëndësishme të historisë tonë. Bled, përshëndetje. Përshëndetje. Ndodhemi në rubik të mirëditës dhe nga pas është një vepër e jotë e artit. Si lindi dëshira për të realizuar këtë vepër arti? Ka qenë detyrë dhe detyrë do ngelet gjithmonë aq kohë sa do jem aktiv për çështjen kombëtare. Dhe nuk duhet ta shoh si dëshirë këtë vepër arti, edhe shpesh herë them që nuk është thjesht një vepër arti. Këtu ka histori, ka tradit, ka trimni, ka gjak dëshmorësh, ka dietar, kështu që është një morale që të regon shumë. Sa kohë të ka marrë kjo vepër arti? 2 muaj e gjysë. 2 muaj e gjysë dhe fakti që me ka bërë krenar është që këtu dhe janë bërë bashkë shumë shqiptarë, nga Jugu, Kosova, vetë nga Mirëdita, djemë të Mirëditës ka qenë ndërparë që ka kontribu personajët si Ofi Gjur në rreta sociale, Armando Gjini dhe shumë tjerë, ka qenë Dibra, Vlora, Fieri, Gjirokastra, shumë krahina shqiptare që kanë marrë pjesë, kanë kontribu pa dallim feje, pa dallim krahine, pa dallim bindje politike. Bledar, pse pikërisht këto figura? Është janë shumë figura të kombit shqiptar që kanë kontribu shumë dhe shumë prej tyre, ose po thuj se as pak nuk flitet për ta. Dhe ky ka qenë qëllimi kryesor që të mirin gjallë. Nga ana teknike më the që 2 muaj e gjysëm të ka marrë nga koha. Po sa i përket materialeve? Si shë thashtë dhe me parë kanë qenë shqiptarët edhe djemë të Mirëditës fillimet kërë e kena nisë që kanë kontribu dhe ka qenë një punë shumë e madhe, është ndër punë më të mëdhaj që kam arritë bëjë dhe mësat. Sa i përket në rastin konkret figurës e Ademi Asharit? Ademi Ashar është legendë, është krenari, që jemi përballë rrugës kombit dhe me të regu një mesazh bashkimi që këtu është në shpinë e vetë. Më pas kemi dhe Nën Tereza. Nën Tereza është një figurë që shqiptarët krenohen me të dhe pashtu do tjetë edhe do të parcjellim mesazhin që na ka dhënë Nën Tereza. Ke pasur reagime lidhur me projektin në fjalë, në veprën e artit? Kryesisht është çdo gjë është pozitive. Është pozitive se i ka munguar Shqipërisë dhe trojave shqiptare e vërteta dhe historia e kombit, që për fat keq sot nuk është se dalin dhe thonë të vërtetën. Është histori e deformuar. Po vetë banorët e Rubikut dhe të Mirëditës? Kanë qenë kraun e qështës kombëtare, kraun e historisë. Bled, nga pas, Lesh i Zi Mirëditës. Po, është një tragedi shqiptare, në fakt, që ose kapim thelbin e historisë, neve gjithmonë tjerët në kanë fut në vetvrasje me njëri tjetërin. Dhe një histori që nuk duhet përsëritet, dhe është një histori që ne duhet mësojmë nga kjo histori që të njohim njëri tjetrin. Njohim që Epiri ose Çamëria, aty janë shqiptar. Nishi, Kosova, Preshevë, Lugina e Preshevës, shqiptarët e Malitzi, shqiptarët e Ilirides, ne jemi gjithë një gjak, jemi gjithë një kom. Ne s'mund të krijojmë përçarje edhe të na vijë dikush tjetër të vriten vlla me vlla. Edhe kjo është një histori e Marko Boçarit dhe Leshit Zi që është janë vrarë me njëri tjetrin pa e di që janë shqiptar. Bledar, me origjinë nga Dibra, por koincidencë edhe nga pas kemi Doll Nikoll Kaqorri, djali i Dibrës. Po, në
fakt Dibra në historinë e vet gjithmonë ka dhënë pitave për komin shqiptar. Qofse shef historinë e komit shqiptar nuk ka betejë pa Dibranët, kështu që Dibra është edhe unë gjithashtu jam në rrugën e tyre, unë nuk jam atë pjesën që unë ndihem krenar për Dibrën, janë shumë krenar për historinë e çka ka kontribuu Dibra për Shqipërinë, por duhet të marr rrugën e atyre që të kontribuojë për Shqipërinë. Figura kombëtare e Dom Nikol Kaçorit në Mirdit. Marsa e njohur me historinë, marrëdhënia mes mirditorëve dhe Dibranëve. Dibra dhe Mirdita gjithmonë kanë pas marrëdhënie shumë të mira, kanë qenë bashkë në shumë kauza të mëdha për komin shqiptar. Kështu që është krenari që të jetë Dom Nikol Kaçori në Mirdit. Muralja më e madhe me sipërfaqe rreth 300 metra katror ka të pikturuar 16 figura të shquara të kombit shqiptar. 32 vjeçari me origjinë nga Dibra që prej viteve jeton në Durrës nuk e ka pasur të lehtë të përkushtojë pasionin të tij, por mbështetja e shqiptarëve ka qenë shtysa më e madhe e tij, që vit pas viti të rris numrin e muraleve me tematikë patriotike në Shqipëri dhe më gjerë. Bledar, si lindi pasioni yt për të vizituar murala, për të bërë vepër arti në mural? Ka qenë një vetë reagim rreth parë. Kam kur jam këtu në Shqipëri, kam parë shumë gjëra që nuk shkojnë. Edhe nuk kam kërku llogarik askush as nga familje pse nuk ka reagime për shumë kauza të drejta për popullsinë e vendit edhe jo vetëm të kombit tërësi. Edhe ka qenë shtysa e parë reagimi ka qenë nëpërmjet pikturës. Muralja e parë që ke bërë? Është e pamundur të marr mend se u bën kaq vite tani dhe sa vite ke? Si aktivist 12 vjet. Me murale po bën në 7 vjet e gjysmë diku e till. Ke pasur mbështetjen e familjes? Për fat keq, jo. Dhe ky është një problem jo vetëm imi, por i shumë shqiptarëve. Është familja tona vjen nga regjimi komunist dhe nuk jam mësuar atë idenë të reagojnë për padrejtësit. Bledar, artistët kanë një talent të dhuruar nga Zoti, po nga vetë institucionet përkatës, se ke pasur mbështetje? Për fatkeq deri tani jo, por shpresoj në kalimin e kohës edhe do ta përmend këtë fakt, mos mbështesin, mos në fund fundit mund ta gjej një punë, mund dal dhe jashtë, kam oferta për disa shtete të Evropës, por të mbështesin historinë e vendit. Në këtë kaos që ti ke nisur, më shumë pra ke pasur mbështetjen e vetë popullit shqiptar? Po, populli ka qenë ndër të parë që ka mbështetur. Ke pasur një rast të cilën ti e mban mend ku ke ka qenë ndërthurur edhe mikpritja, edhe dashamirësia, por edhe dashuria për figurat kombëtare në ndonjë vend të Shqipërisë? Shiko, unë kam qenë shumë krahinë edhe treva shqiptare dhe është më çudit fakti që ne e dum historinë, e dum vendin, e dum shumë figurat kombëtare, por thjesht nuk po krijojmë imazhin që e përbashkët që ne të jemi prot për çdo lloj gjëje. Në punën që ti bën, ke pasur vështirësi? Ka, por kur mendoj historitë e këtyre burrave, për shembull, siç janë këtu, kjo që po bëjmë nuk është asgjë në krahasim me ato që kanë bota. Po përplasje interesash? Gjithmonë do ketë përplasje interesash. Gjithmonë ka pas do ketë, por kjo është një sfidë. Një sfidë dhe një sfidë e drejtë. Gjithmonë e drejta me të gabume ka sfida. Një moment të vështirë të cilin ti e mban mend dhe ke thënë që nuk do ta vazhdojmë këtë punë, pra ku je dorzuar, por përsëri je ngritur në këmbë. Ka pas shumë raste në fakt. Kanë qenë përplasjet me policinë shqiptare, ka qenë përplasje me policinë greke, kanë qenë përplasje ekonomike më shumë se unë nuk e kam nisë mendimin e shqiptarëve në fillimet e mia, kam nisë si vetë reagim dhe kam qenë pak a shumë i detyrum të hiqësha dorë nga kauza, por asjerë se kam bo me zemë. Gjithmonë, për një farkoa pastaj, jam mërë këtu. Këndër mëndë që këtë pasion të ndin të trashëgosh qoftë të kë fëmijet e tu, por ndoshta edhe të këtë rinë të cilët duan të ndjekin si pasion, por nuk kam bështetjen e duhur?
Se je për këtë fëmi, se fëmija duhet edukume atë dashurinë dhe pastaj historia tjetër I takon vetë fëmis. Për rinin, rinia është, si më ta shpjegu, nuk do të, një gjë që e du, nuk do të presin tjetë gjdo gjë gati, do të luftësh fort që të arish atë që do. Ke një mesazh për shqiptarët kudo që janë? Shqiptarët janë bashkë gjithmonë, pavarësisht që shpesh herë keq informohet publiku, po unë që e breth, edhe I kam breth troje shqiptare, është një krenarim vete kombi shqiptare. Në qytetin e Mynihut, Gjermani, artisti ka realizuar murale për dëshmorin e kombit Indrit Cara, të rion Kavajas që humbi jetën në luftën e Kosovës. Gjithashtu ka realizuar portretin e Beg Rizës dhe Ademja Sharit. Vitin e kaluar në prag të festës së shpallis së pavarësis, në hyri të parku të Virojit në Gjirokastër, Bledari realizoi një piktur murale me imazhet e 17 figurave patriotike, duke përfshirë dhe ata Gjirokastrit. Edhe në Prishtinë Bledar Çakalli ka realizuar një murale me Adem, Hamës dhe Shabanja Sharin dhe me mbishkrimin Epopeja 5, 6 dhe 7 mars e UÇK-s. Muralja tjetër e Çakallit është në një nga mbikalimet në qytetin e Kavajës, ku ai ka portretizuar dëshmorin që u vra në luftën për çlirimin e Kosovës, Indrit Carën, ushtar Kavaja. Të gjithë ata që do të udhëtojnë drejt Dibrës nëpërmjet rrugës së Arbërit, mes dy lagjeve të qytetit të Bulqizës, do të shohin këto dy murale. Portreti heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe ai dëshmorit Elezi Sufi janë vendosur në muret anësore të urës që lidh dy lagjet e Bulqizës. Këto dy portrete janë vepër e autorit Bledar Çakalli, djali Dibrës. Riu ka realizuar edhe mjaft figura të tjera që e kanë vullosur historinë e Shqipërisë, teksa shprehet se nuk do të ndalet në rrugën e tij për të ringjallur historinë dhe figurat kombëtare të Shqipërisë përmes muraleve.